Sali Berishës i u deshën 10 minuta në foltoren e kuvendit për të ngritur 5 akuza për maqërancën. Në fjallën e ti, shkryministri u ndalën disa çështje, që nga largimi vendit në rrugtimin europian, rritjen e çmimeve, bllokimin e xhamisë së madhe të Tiranës, e deri tek atentatin ndaj ish prokurorit Arjan Doja. Madje për këtë të fundit, lideri i rithemelimit kërkoi një komision hetimor, duke ngritur pikpyetje për përfshirjen e Edi Ramës. Kërkoi një komision urgjencë hetimor parlamentar për dëshmin publike të prokurorit Arjan Doja, i cili thot se e kam të regjistruar kryeministrin duke diskutuar me banda dhe bandit. Pa, kishte Edi Rama mba pati atentati? Kjo do të hetim. Në përgjigje të Berishës foli Elisa Spiropali, duke përsëritur fjalet e shefit të saj në Asamblenë e Socialistëve. Sali, ti nuk ke faj që flet për prokuror, për vrasje, për grabitje, për derë sa spaku të shej jo vetëm gjallë, por edhe me armën greur, se ndryshe nuk ka se si shpjegohet fakti që ende nuk je thirur të japësh llogari. Seancët e hënës si që engas për shqetësime që deputetet kishë konstatuar gjatë takimeve me zgjedhësit, ku edhe çështja e vetvrasjes në Kavaj u bë pjesë e diskutimeve parlamentare. Për këtë, Berisha kërkoi një minutë heshtje, kërkesë e cila u respektua vetëm nga opozita në sallë.